Dëndri vënojt në dasëm se po pinte me shokot, nusja lë dhe martojt me një tjetër. Një martes në indi u prish sepse dëndri po festonte me miqtë e ti dhe nusja i rituar pa një pa dyë nda mendjen dhe vendosit martohej me dikë tjetër. Njarja ndodhi në fshatin që lanat i ndis. Buri nuk u shfaq në ritual sepse po bonte një fez peqarie me miqtë e ti por nusja po e priste atë në dasëm dhe që një martes në fshatin Çelan të konsiderohet e plot, çifti duhet të bëjë shtat lutje së bashku rreth zjarrit të shenjtë. Kështu, ndërsa ky ritual ishte planifikuar për në orën 9 të mëngjesit, ai u zhvendos në orën 1 pasdite, sepse burri ishte me shëqërinë e tij dhe festonte pambarim. Koa kalon të dhe buri nuk u shfaq në vendin e eventit duke shkaktuar acarim si të kajo ashtu edhe tek familja e saj. E tërbuar, Vajza e prishi martesën, ende pa u bërë dhe u martua me një tjetër. Të nesërme, familja dhe ndritë shkojë në komisariat për të bërë një denoncim zyrtar, por a i nuk u morë parasysh.